Faleminderit një informim për organizimin e këtij debati dhe për thirrjen. Unë çështjen e përfaqësimit do ta ndaja në 3 pika kyçe, domethënë përfaqësimit të kuvendit apo pyetja a përfaqëson kuvendi shoqërinë e Kosovës, janë 3 çështje që duhet mu përgjigj. Domethënë e para është aspekti demografik. Sa është demografikisht përfaqësues kuvendi i Kosovës në raport me popullatën e Kosovës. E dyta, aspekti prioritar, tematik, domethënë sa janë prioritetet e kuvendit dhe tematikat që diskutohen në kuvend, prioritetet e qytetarëve dhe popullatës së Kosovës. Dhe pyetja e tretë është sa është përfaqësuese kuvendi në aspektin e llogarilënies. Domethënë se edhe u diskutu pak edhe nga kolegët e mi paraprakisht, po unë kisha shku në këto 3 hapa. Domethënë tash përmende aspektin e llogarilënies nëpërmjet ulëmtimeve e kështu me radhë, po nëse shumica me siguri këtu kanë shkenca shoqënore, që kanë studiu, apo ajo? Edhe në aspektin e shkencave shoqënore, zakonisht anketat edhe sondazhet që i thëmë të na, që bëhen me popullata përfaqësuese, edhe kriteri kryesor se është një mostre reprezentative apo përfaqësuese, është se a ka pas gjasa çdo kush në shoqëni me qenë i kyçur në ulëmtim. Momentin që në një ulëmtim një pjesë e popullatës nuk është i kyçur në ulëmtim ose nuk ka gjasa të njëjta me qenë i kyçur në ulëmtim, ajo mostër nuk është përfaqësuese. Domethënë, si për shembull në Amerikë me 2500 respondentë parashikojnë zgjedhjet prezidenciale për shkak se mostra është reprezentative. Domethënë çdo amerikan ka pas gjasa të njëjta me qenë i kyçur në ulëmtim, edhe në fund dalin rezultate prapësisht domethënë që parashikojnë zgjedhjet. Edhe në aspektin e saj, nëse shikojmë këto, a ka pas gjasa çdo kush me qenë i zgjedhur si deputet në këtë pikpamje, kuvendi i Kosovës nuk është përfaqësues. Domethënë nuk është përfaqësuese nga se çdo pjesë e shoqënisë nuk ka pas gjasa të njëjta me qenë i kyçur ose mu bë deputet ose deputet. Domethënë pikërisht fjalën që përdoret deputet ose deputet është që të na thuhet 30% që duhet më qenë, domethënë kota edhe mohohet e drejta, si për shembull që gratë më qenë përfaqësuar 50%. Në popullatën e kena gratë 50%, ndërsa në kuvend më pak se 30%, e di që tek ne është 38%, po në përgjithësi domethënë gratë janë nën përfaqësuara në kuvendin e Kosovës, sipas popullatës së Kosovës. Domethënë se nëse shikojmë popullata është 50-50, atëherë edhe kuvendi duhet të ishte 50-50. Në aspektin e komuniteteve, sërt janë të mbirë përfaqësuar edhe kanë më shumë gjasa me qenë të kyçur në kuvendin e Kosovës, po edhe minoritetet tjera, po sidomos sërt, nëse domethënë janë në aspektin domethënë kësaj popullatës janë të mbirë përfaqësuar. Domethënë më pak vota ndën tash edhe brenda serbëve nëse shikojmë. Serbë të cilët domethënë kanë qenë, si më thonë, nga partitë politike të Kosovës nuk janë përfaqësuar aty, janë vetëm lista sërbe. Ka pas 3 parti politike, po ata për shkak të pamundësisë së operimit, sidomos pjesën veriore, po edhe në pjesë tjera ku domethënë ata s'kanë nuk me qenë në kompeticion me listën sërbëke, e cila ka pas mbështetjen e Beogradit, kanë hup domethënë betejën politike, edhe domethënë në parlamentin e Kosovës nuk janë përfaqësuar vetëm sërbë nga lista e Beogradit, e jo nga partitë politike të Kosovës. Pastaj nëse shikojmë aspektin tjetër është përfaqësimi gjeografik. Në aspektin e përfaqësimit gjeografik, edhe këtu çalon, nga se do regione qytete kanë shumë përfaqësues, ndërsa do regione qytete nuk kanë hiç apo shumë pak përfaqësues. Domethënë edhe në aspektin e popullatës, kuvendi i Kosovës nuk është përfaqësues. Pyetja e parë. Pyetja e dytë, është përfaqësuese kuvendi i Kosovës në aspektin e prioriteteve edhe në aspektin e tematikave që diskuton. Kjo nuk është as pak përfaqësuese, nëse si tha edhe kolegja më përpara, zakonisht çështjet që deputetët i çojnë përpara bllokohen edhe domethënë nuk mund të vazhdojnë, gjërsa të gjitha çështjet të cilat vijnë nga qeveria, domethënë vijnë ose diskutohen, debatohen në parlament, edhe me një farë aspekti kena
si më thonë, imponimin qeveritar ndaj kuvendit e jo kuvendit ndaj qeverisë. Domethënë se faktikisht kuvendi nuk e plotëson punën e saj si mbikëqyrëse e qeverisë, po është e kundërta në këtë aspekt. Edhe këtu ta marri disa shembuj, domethënë si për shembull ne kena marrë peticionin për rrymë elektrike me 5 kërkesa. Kosidi ka qenë peticioni Kosidit, domethënë shoqërisë civile. 36.000 qytetarë kanë nënshkruar domethënë peticion. Peticion ka pas 5 kërkesa, ndërkohë si për shembull njëra ka qenë që TVSH-ja me u hek prej rrymës, nga se rryma konsiderohet si domethënë çështje, si më thon, nevojë bazike, edhe masi është nevojë bazike, TVSH, domethënë tatimi duhet të jetë 0%. Po çka ka bë, domethënë komisioni që unë jam aty, ose kryetaria e komisionit bashkë me deputetët qeveritar, e kanë marrë peticionin, e kanë dërgu Ministrinë e Financave. Ministria e Financave i kanë ndru 5 kërkesa. Këtë kanë ndru. Domethënë ka bë prej 0 në 8%. Peticioni ka kërku si për shembull dorëheqjen e ZRE-s. Ata kanë thonë që ZRE-ja duhet me raportu kuvendit, që është ashtu duhet me raportu, se ZRE raporton kuvendit. Edhe kështu 5 kërkesat janë ndru. Edhe në fund, 5 kërkesat e ndruara të peticionit janë pru në parlament në diskutu. Nuk është diskutu peticioni qytetarëve. Domethënë, për shembull, qytetarët kërkojnë diçka, mbledhin në shkrime, po as ajo nuk nënshkruhet ose nuk debatohet në parlament, ndrohet nga ana e qeverisë. Domethënë, s'po flas këtu për 205.000 nënshkrime të peticionit për demarkacionin dhe asociacionin, e as për rastin e Asrit Dearit, i cili u anashkalu krejt domethënë në aspektin e peticionit. Edhe domethënë në aspektin e prioriteteve, sendi fundit që po do të them që është prioritetet domethënë bazohen edhe në debatet jashtë rendit ditës. Domethënë ne si deputet, nëse do diçka e papritur ose diçka shumë e rëndësishme, mundna me marrë edhe me diskutu në parlament ja 3 minuta deri 5 minuta varësisht prej grupit parlamentar, edhe kena 1 orë për pyetje parlamentare. Tash, për me pamundësu debatin jashtë rendit ditës edhe debatin për pyetjet parlamentare, çka bëhet që 6 muaj, domethënë çdo nuk mbahen seancat e rregullta, 3 javë nuk mbahet seanca, në javën e 4 mbahet seanca, me 20 deri në 28 pikë rendit ditës, edhe çka bëhet nuk debat. Domethënë, neve na pamundësohet që çdo javë me bë pyetje parlamentare ndaj ministrave, na pamundësohet debati jashtë rendit ditës, na pamundësohet debati për ligjet. Edhe me një paraspekti vinë ligjet aty vetëm për më votu, pa kërkuar debati, edhe me anashkalu me një paraspekti deputetët, edhe këtu domethënë nuk kena përfaqësues, ose kuvendi nuk është përfaqësuese e interesave të popullit. Edhe treta ose qytetarë. Llogarilënia, unë po do të marr shembull ligjin për mbrojtjen e fëmijëve. Ky ligj ka ardhur ditën e kaluar ka qershori Gushti, faktikisht në Gusht është votuar në parlament. Kur ka në lexim parë ligji ka pas shumë mangësi. Edhe unë i kam nxjerr 3-4 çështje kyçe, domethënë që ligji nuk mund të implementohet nga sa nuk ka përgjegjës për ligjin. Ligji nuk ka buxhet për me implementu, nuk ka përgjegjës, edhe është dëshirore, nuk është specifike. Domethënë duhet të mbrojmë drejtat e fëmijëve, fëmijët duhet të mbrohen, nuk bën të punojnë në rrugë e kështu me radhë, po kur gjë konkrete se si kemë mbrojtë fëmijët prej abuzimeve. Edhe i pata shkruajt krejt, edhe shkova në komision, edhe thash shtu duhet me i rregullu çka ligj, se përndryshe kena vetëm një ligj për sirtar, që janë 99% e ligjeve në Kosovë. Nuk u mor parasysh, domethënë një çush ka qenë aty, shkoi në parlament u votu. Domethënë edhe ne kena qenë abstenim se domethënë ligji është i mirë në aspektin e titullit, por brenda s'ka pas kurrë specifike që ose mundësia me mbrojtje fëmijët. Tash mua edhe kolegët e opozitës nuk ta morën parasysh, u votu ligjin. Në momentin që u votu, erdhën letrat nga Bashkimi Evropian, UNICEF-i, Save the Children, Federata e organizatave jo qeveritare për mbrojtjen e fëmijëve. Edhe Konfi, Konfederata e organizatave. Edhe u bloku. Ligji u bloku me njerë. Domethënë nuk ajo në leximin e dytë. Domethënë unë si deputet i zgjedhur për popullit nuk muj me komentuar diçka, por në momentin që vjen për Bashkimin Evropian e bllokohet, edhe fatmirësisht kësaj